Erion Veliaj ka dhënë urdhër të shtoj fondet për inceneratorin e Tiranës me 5.7 milion euro. Kjo kërkesë, tërsisht abuzive, është ndeshur me kundërshtimin maksimal të këshilltarëve të opozitës në komisionet e Këshillit Bashkiak. Erion Veliaj kërkon të rritet fondi për inceneratorin e Tiranës dhe nuk i jep përgjigje pyetjes së anëtarëve të Këshillit Bashkiak të Partisë së Lirisë se sa është sasia e mbetjeve që ka depozituar Bashkia e Tiranës që kur është lidhur kontrata. Me anë të kësaj deklarate, i bëj thirrje të gjithë mediave të jenë të pranishëm sot në orën 16 të pasqyrojnë mbledhjen e Këshillit Bashkiak për më shumë transparencë për qytetarët. I bëj thirrje autori kërkuesi i implementimit të projekti korruptiv është drejt për drejt Erion Veliaj.